Banorja e re Big Brother afrohet shumë me Donaldin. Ja si do të reagoj Bora Zemani kur sheh këto pamje në televizorin e saj. Konkurentja më e re që u bë pjesë e shtëpisë Big Brother ka qenë Sara, blogerja e cila njihet shumë dhe në profilin e saj në Instagram numëron një numër goxha të madh ndjekësish. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kemi parë që me hyrjen e saj në emision, ajo ka ndenjur vetëm me Donaldin, duke shfrytzuar faktin që ai dhe Semi kanë qenë të ndarë, pasi kjo e fundit ka qenë në dhomën e dënimeve. Sara është parë në një shoqëri mjaft të afërt me Donaldin dhe mund të themi se kanë qëndruar duke bërë muhabet ore-orë të tëra me njëri tjetrin, madje skena që i ka vënë kapakun të gjithave, ka qenë pjesa kur ata të dy kanë lundruar në pishinën e shtëpisë Big Brother. Jemi të sigur që Bora Zemani nuk ka reaguar as pak mirë kur ka parë këto skena dhe këto imazhe në televizorin e saj. Thank you.